Shikues Star News ju përshëndes, jemi së bashku si çdo ditë me mua Ester Sula për të njohur parashikimin e motit për sot dhe nesër në vendin tonë dhe kontinentin europian. Mesdheu përfshihet nga mot i paqëndrueshëm me rrebeshe shiu dhe stuhi ere, më problematike paraqitet situata në Ballkan dhe Italinë Jugore, ndërsa pjesa e Europës Lindore dhe gadishulli Skandinav kanë reshje të dendura dëbore. Ishujt Britanikë dhe pjesa e Europës Qendrore do të pritet me reshje të pakta, ndërsa gadishulli Iberik, brigjet e Egjeut dhe Deti i Zi paraqiten me mot të qëndrueshëm. Njihemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë. Sipas Meteoalb, paraditja paraqitet me vranësira dhe rrebeshe shiu më intensive këto në veri të vendit edhe në veriperëndim. Ndërsa me rrezik për përmbytje do të vijojnë dhe përmirësimi gradual pritet në mbrëmje. Temperaturat do të luhaten nga 2 deri në 14 gradë Celsius. Era fryn jugperëndimore me një shpejtësi 50 km për orë, duke krijuar kështu dallgëzimin në brigjet detare 4 ballë. Njihemi tani me kushtet e motit për sa i përket rajonit të Europës për ditën e nesërme. Europa veriore përfshihet nga reshje dëbore dhe temperatura të ulëta, ndërkohë Peloponezi, brigjet e Turqisë priten me reshje të pakta. Ndërsa gadishulli Iberik, Apenin dhe pjesa e Ballkanit, po ashtu dhe Europa Lindore dominohen nga mot i kthjellët dhe relativisht i ftohtë. Njihemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme, sipas Meteoalb. Alternime kthjellimesh dhe vranësirash paraqiten më të dendura në qendër të vendit edhe në jug të territorit shqiptar me reshje të pakta shiu e dëbore në zona malore. Pasditja sjell përmirësim gradual, ndërsa juglindja mbetet me reshje. Temperaturat do të luhaten nga 0 deri në 15 gradë Celsius. Era fryn me një shpejtësi 45 km për orë, duke krijuar kështu dallgëzimin në brigjet detare 3 ballë. Shohim tani temperaturat minimale dhe maksimale sipas Meteoalb për vendin dhe rajonin. Ky ishte parashikimi i motit për sot dhe nesër në vend dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.